Banorët e Finikit kanë përjetuar periudhën më të vështirë të dekadave të fundit. Në gjysmën e parë të muajit gusht, prej 10 ditësh zjarrit kanë përfshirë pyje, kullota, ullishte, blet, bagëti dhe banesa, sidomos në 20 fshatra të njësive administrative Dhivër dhe Mesopotam. Menjëherë, strukturat vendore kanë filluar punën për vlerësimin e dëmëve me ndihmën edhe të specialistëve nga prefektura e Vlorës, një proces i vështirë, i cili përfundoi para pak ditësh. Marruam me vlerësimin e dëmëve edhe gjendjen aktuale dhe dëmet që kanë ndodhur gjatë beharit së vjetshëm. Mund të na thoni disa shifra nga vlerësimi? Janë ndjekur 1390 hektar kullot edhe 251 hektar pyll. E përshkuar nga zjarri që mund të kemi akoma, nuk është shkatruar komplet pylli, do të thënë se me rreshtit e para mund të marrin veten katetori që të nxirret konkluzioni përfundimtar. Ullinj janë ndjekur 35.000 rënj, të vjetra dhe të reja. Bagti janë ndjekur 16 ose 17, banesa 19, 320 koshere, bletësh. Gjithsesi, drejtuesit vendor nuk pritën kombesimin e blegtorëve, por siguruan një sasi të konsiderueshme ushqimore për bagtit. Kemi shpërndar 14.000 ton koncentrat që na erdhi si ndihmë nga shteti, e kemi shpërndar tani sa për të marrë veten shpërndimet e para, derisa të bëhen të gjeme dhe vendet e kullotave të caktuara. Bashkia e Finikit në jurisdiksion e saj territorial ka 25.000 hektar me pyje dhe kullota.